të trembin. Po ky është një mision që nuk ju tremb. Sot nuk është e hënë. Një film shumë i rëndë, ju këshilloj ta shihni vetëm pas jeni të martuar dhe ndoshta pas vitit të 7-8 martesës. Vetëm atëherë mund ta përballoni atë film. Por për mua një film i jashtëzakonshëm. Ndërkohë që po jetojmë kohra të jashtëzakonshme, vazhdon lufta në distancë Basha Berisha mezi po presim atë përballjen kështu finale që do jetë një përballje a la Përputhen. Domthon Berisha nga një anë, Basha nga ana tjetër. Dhe rolin, si e ka emrin ai, ai Përputhen, ai tipi që rin mes, ai që është ku diun sikur që duket sikur ka vënë parukën në fakt, Arjan Konomi. Dhe rolin e Arjan Konomit e bën Yuri Kim. Imagjinoni çdo kënaqemi. Ajo do të jetë një show i vërtet për tu parë. Për momentin lufta vazhdon distancë, kanë dal artilerit e lehta për momentin dhe sa herë thash për momentin, ja 10 herë më duket. Turp të mbi. Kjo është varfëri fjalësh në fakt. Vazhdon lufta në distancë, unë do ju përmbledh shkurtimisht disa deklarata që janë bërë gjatë kësaj jave që kaloi në lidhje me këtë betejë. Nuk e them dot fjalën epike sepse e kanë abuzuar shumë. Edhe një fënd në autobus tashmë në rrjetet sociale dikush thot, do ju them diçka epike, dikush menderjush fëndin në autobus. Domethënë fjala epike ka humbur vlerën siç humbin në vlerën shumë fjalë në këtë vend. Kështu që nuk e them dot që betejë është epike, po është në të vërtetë. Atëherë lexoj këtu. Dasha Mirshej paska thën për Report TV-n. Basha ta kishte zgjidhur me kohë, Berisha ta kuptoi se nuk mund të nuseroj 3 herë. Ska dramë nëse ikin të dy, që ndoshta mund të jetë gjëja më zgjuar që është thënë në lidhje me këtë debat, por më pëlqen fakti që Dasha Mirshehi në mënyrë freudiane e konsideron Berishën si femër, sikur thotë nuk mund të nuseroj. Tashi ai në fakt ka dhëndëruar, por ne shqiptarët jemi shumë tolerant ndaj dhëndurve, mund t'i pranojmë që të dhëndërojnë edhe 10 herë, tek nuset një herë, dy herë. Dhe sipas shehit të hera tretë ne nuk të lëm, domethënë nuk shqiptari nuk të toleron 3 herë nuse. Kështu që po kjo fakti që e shef si femër do të thotë shumë për për marrëdhënien brenda asaj që ka qenë herë pozit, herë opozit që në vitet 90. Ralph Johnny, ju do thoni kush është Ralph Johnny? DJ Wizzy që di çik anglisht më shumë se ju do thoshte who the fuck is Ralph Johnny? Po çon si ka, paska bën një batut që më pëlqen. Nuk ka opozitë Shqipëri, ka thënë, do të jesh idiot besor se Basha ka fuqinë PD për të përjashtuar Berishën. Dhe mbyll me një shprehje kështu, nga këto shprehje që duhen gdhëndur në përmure që edhe kur Shqipëria të përmbytet, mas një 10.000 vjetësh, ajo shprehje del Vinca, arkeolog të kohës së ardhme, futen atje dhe gjejnë shprehjet e Ralph Johnit. Dhe kjo frazë është: i gjithë debati është fals. Tashi, më thoni mua në qofë se Ralph Johnny nuk ju kujton këta tipat që janë anti-vax. Bujar Nishani që nga shprehur. Bujar Nishani flet për ngjarjen, për luftën Basha Berisha, flet me terma si kur poluan Mortal Kombat në kompjuter. Thot, Basha i ka vën minat PD-s me kohë. Dhe e imaginoj Nishanin që ka vën ato syzet 3D në ball dhe po luan kështu luftash, domethënë në role play, edhe i del përpara njëri që vëmina dhe ky del që është Basha edhe babum babum me ato me ku diun, me ato mjetet e rënda të luftës në këto lojrat kompjuterike. A pas ka thënë që edhe bashkëpunimi i tij me Ramën i turpshëm. Jo, këtë po e ka thënë Nishani pikrisht. Dhe ka thënë mos dorëzomi përballë këtij provokimi, vazhdon Nishani me terminologji luftrake lojrash. Befas paska dalë dhe Saliani, i cili ka thënë Basha ishte i detyruar, vendim në interes të demokratëve, sepse na lë rrugën hapur me SBA. Dhe Saliani flet sikur ka dalë një përgjegjës i komunale dhe po flet për rrugë, ja, e mbushëm rrugën. Tash kjo rrugë do të mbaj dhe fëmijët mund shkojnë në shkollë rahat. Flamur Noka, ky paska edhe ky me terminologji futbollistësh i vuri shkelmin PD-s. Partia po shkatërrohet. Të gjitha njerëz çuditërisht flasin, po themi vetëm kur prek Berisha, po si nuk i dëgjuam një herë të flisin në këto 8 vjetë ku diun. Bamir Topi, DJ Wiz, çfarë e mbyllim këtu? Nuk si një demokrat, don i orëve të para, si një student i dhjetorit që është, DJ Wizi nuk na lejon të vazhdojmë atë. Po unë desha të flisja edhe për skuthët këtu, po ti nuk do.
Pra, dhe, më thoni po deshët, në qovë se këtu nuk ka njerës pro bashës në këtë radio. Mirë, reklama, nuk kemi që bëjmë. Ndërpresim këtu luftën mes dy gjigantëve të politikës shqiptare. Jo gjigantë, këta janë kështu kolos të politikës shqiptare. Sot nuk është e hënë.